Në fshatin Shamollësh, duke u punuar për pritat për të disiplinuar ujin e vaditjes. Ky investim do të riste sipërfaqen e tokës në nuj për vitin e ardhshëm me më shumë se 300 hektar. Një investim i tillë po kryhet nga të ardhurat e vet bashkisë së Maliçit, çka do të sjellë shtimin e kapacitetit për ujitje për vitin e vazhdim. Me një fond prej 5 milion lekësh, sipas kryebashkiakut Topçiu, pritet që të shtohet fondi ujmbledhës për këtë zonë. Në Shamollë ne po bëjmë një ndërhyrje për efekt shtimit të kapaciteteve ujitse për vitin e vazhdim. Është një financim po me fondet tona nga Bashkia e Maliqit me një vlerë rreth 5 milion lekë, e cila do të bëjë të mundur që në vitin që vjen të shtohet baseni ujmbledhës i kësaj zone, duke bërë të mundur një disiplinim të shpërndarjes së ujit për vaditje, duke rritur sipërfaqen e tokës në ujë mbi 300 hektar, veçanërisht për njësinë administrative të Livonikut. Ndërtimi i pritave do të disiplinonte kështu rjetin e shpërndarjes së ujit për vaditje, veçanërisht për fshatin Livonik.